Mirëmbrëma teleshikues të nderuar. Jemi sonte me Talent Show, do thot pas një viti rrugtim të fëmijëve të cilët u sfiduan në këtë gorë për art edhe vallëzim e shumë fusha tjera, atëherë kemi arritur në notën finale. Sonte do diplomohen, do thot gjenerata e kësaj gore, ku do të ndajmë edhe diplomat e talentve të cilët me kanë çmimet. Do t'i marrin çmimet, do kemi sonte 4 çmime dhe çmimet zyrtarisht do dërgohen në organet kompetente dhe do ju ndohen në komunat përkatëse nga vinë garuesit tonë. Do thot fëmijët të cilët ishin në gorë, siç e kishim rastin në komunën e Suharekës, ku është ndarë çmimi në praninë të kryetarit të Suharekës, zotit Bali Muharremaj. Pra, tani do të fillojmë me ndarjen e çmimeve. Për ndarjen e çmimeve kemi nderin taftojmë koordinatorën mbikëqyrësen zonjen Ardiona Begolli. Ardiona, urdhëron në skenë të lutëm. Ju lutem një dorë rrugëtie të madhe. Përshëndetje. Mirëmbrëma, mirë se na erdhe Ardiona. Kemi nderin sonte të ftojmë dhe të ndash këtyre fëmijëve të mrekullueshëm të cilët për gjatë një viti kishin një sfidë përpara vetës që të zbulojnë talentin e tyre. Dhe ju urojmë shumë suksese të gjithë fëmijëve në të ardhmen, ata që nuk ishin fitues dhe mos i humbin shpresat sepse talenti çdo herë del në pa. Pra Ardiona tash do fillojmë me ndarjen e çmimeve. Do thot Talent Show i ndon këtë diplom fituesit në kategorinë art, çmimi i fituesit është zyrtare nga dita e sodit të cilit i paraprin edhe mandati notarial. Pra, për të ndarë çmimin në skenë e ftojmë Elza Fondaj. Kyrus një dobro gjithë mave. Suksese, zanë. Faleminderit. Elza, ti ke fituar çmimin në art. Si po ndihesh sonte? Shumë mirë. Faleminderit shumë. Gjatë këtij udhëtimi kemi kaluar shumë mirë. Mësuara ju pres me para. Faleminderit edhe të urojmë, sepse talenti yt është një talent i veçantë ku ti bën, do të thot, art me pej. Pra, të urojmë shumë suksese në të ardhmen dhe ta na prezentosh densisht edhe me punimet tua edhe në mbar botën. Suksese! Suksese, urime! Kjullës këtë duhet rëmijë dhe fave. Pra, të ndëruar teleshikues, tani doftojmë, do të thot, Talent Show i ndonë edhe diplomen fituesit në kategorinë valzim. Çmimi i fituesit, si që thamë, është zyrtare nga dita e sodit, të cilit i paraprin edhe mandati notarial. Për të marrë çmimin e ftojmë Eriona Haxhiaj për kategorinë valzim. Urdhëroj Eriona. Eriona, si po ndihesh zemër sonte? Shumë mirë, falënderoj. Suksese. Urime, ju lutem një dorë rrugëtie të madhe. Pra, ishte edhe çmimi në vallëzim ku e fitoi Eriona. Tani të nderuar teleshikues, do kemi çmimin në aktrim, ku Talent Show i ndon këtë diplom në kategorinë, pra si që thash, aktrim, çmimi i fituesit është zyrtare nga dita e sodit të cilit i paraprin edhe materiali, mandati notarial. Pra, për kategorinë aktrim, e ftojmë të vijë në skenë të merë diplomen Florent Bytyqi. Suksese. Florent, si ndiheni sonte pasi morët një çmim në këtë kategori? Ndihem shumë mirë. Ndihem mirë, pra të urojmë shumë suksese edhe mos u ndalë deri, do thot, ti mrish mojat aty ku sunon. Faleminderit shumë. Suksese. Suksese. Pra të nderuar teleshikues, kishim edhe çmimin cilin e mori Florenti. Tani të nderuar teleshikues, kemi edhe një çmim të fundit, e kemi çmimin në poezi, ku Talent Show i ndon këtë diplom fituesit në kategorinë poezi. Çmimi i fituesit është zyrtar nga dita e sodit, të cilit i paraprin edhe mandati notarial. Pra, në kategorinë për poezi, e ftojmë të marrë diplomen Rinesa Bytyqi. Rinesa, urdhëron në skenë.
Inesa, si ndiheni sonte pasi morët do të thotë çmimin në poezi? Shumë e lumtur dhe faleminderit shumë. Po, dua të bëj edhe një pyetje. Do thotë ti je pasionuese e poezive. Shkruan poezi edhe mos u ndal, a ke në plan të botosh diçka së shpejti? Ndoshta në të ardhmen. Shumë sukses edhe urojmë që të bësh një poetë shumë e njohur në do të thotë popullit shqiptar. Faleminderit. Suksese. Suksese. Faleminderit. Suksese gjithë. Faleminderit shumë Ardiana. Ardiana, faleminderit që ishe këtu me ne. Falenderojmë Ardionën që ishte këtu të ndoj çmimet me ne. Të ndëruar teleshikues, pra pas ndarjes së çmimeve e që i morën fëmijët diplomat pas një gare të gjatë një vjeçare, shkojmë me pak marketing. Të ndëruar teleshikues, pra u rikthyem pas një pauze të shkurtër dhe tani do të fillojmë edhe ndarjen e çmimeve tjera për garuasit tjerë të cilët kanë fituar diplomat, siç tha më herët në këtë rrugtim një vjeçar. Pra tani për kategorinë tregim Talent Show i ndon këtë diplomë fituesit në kategorinë tregim. Çmimi i fituesit është zyrtare nga dita e sodit, të cilit i paraprin edhe mandati notarial. Pra, për të marrë diplomën në kategorinë tregim, e ftojmë në skenë Sidorela Bytyçin. Urdhëro Sidorela. Urdhëro Sidorela diplomën. Kjo është e jotja, mund t'ja tregosh. Sidorela, a je kënaqur sonte që po merr këtë çmim? Po, shumë. Pra, ti ke çmimin në kategorinë tregim. A do të tregosh për sonte, për teleshikuesit tonë dhe për të gjithë fëmijët të cilët janë duke na shikuar, një tregim të shkurtër? Po. Ma jep diplomën, urdhëro mikrofonin. Autizmi te dera. Në çdo familje ku ka grindje, mbi fëmijët ku ushtrohen dhunë, autizmi vjen te dera. Këtu jam unë. Osa keq, osa dëshprim. Shemben muret e kullës, pa asnjë shqetësim. Kulla e ndërtuar, me shumë vështirësi, bëhet bashkë me ne, themele që ati. Dua shkollënën, dhe pse mirë nuk flasë, do të bashkohe me shokë, mos më ndish një pas. A ka vend për mua, më pranoj në këshëqëri, jam i veçantë nga ju, por edhe unë janë në ri. Dua shkollënën, dua pak liri, ti vuan me mua, kur më mbanë shtëpi. Urdhëro diplomën. Të lumë, Sidorela. Faleminderit, suksese në të ardhmen. Pra, teleshikues të nderuar, vazhdojmë pra me ndarjen e çmimit të dytë në kategorinë ese aktrim. Pra, Talent Show i ndon diplom fituesit në kategorinë ese aktrim, çmimi i fituesit është zyrtar nga dita e sodit, të cilit i paraprin edhe mandati notarial. Pra, për të marrë çmimin në kategorinë ese aktrim, ftojmë në skenë Orgesa Nuredinaj. Urdhëro Orgesa. Urdhëroni çmimin, vetëm pak. Orgesa, pasi ese edhe aktrim, si ndihesh që more këtë çmim? Shumë mirë, shumë e lumtur. Mirë shumë, do vazhdosh të thot me shkrime dhe me aktrim, apo do bësh një vetë një skenariste dhe vetë një aktore në të ardhmen? Besoj që të dyja nga pak. Mirë, ke diçka tani për ne, për teleshikuesit dhe për të gjithë fëmijët, me e diplomën dhe vazhdo të lutëm. Heroi im, mbreti im, mbështetja ime më e madhe, është babi im. Sa herë që e shoh që vjen nga puna, vrapoj dhe e përqafoj. Kur e përqafoj, e ndjem në zemër një ngrohtësi. Ku ka më mirë se kur e ke prindin afër vete? Gjithmonë ulem pranë tij dhe ja përqafoj duart, të cilat i ka të gjakosura nga punët e shumta. Asnjëherë nuk na ka mërzitur. Ka bërë të mundurën që ne të jemi gjithmonë të lumtur. Sa herë që e pyes, që të dilja gjithmonë më thoshte një fjalë.
Ke kujdes se me kë shoqërohesh. Derisa kthehesha në shtëpi, edhe babi, besa edhe nëna s'kan ndenjur të qetë. Sa herë që kam folur, kam qenë e ofenduar gjithmonë, më ka përkrahur dhe më thoshte se ata ose ato që të ofendojnë më mirë i njëroj. Andaj, sot jam shumë e fort ndaj tyre që më negativitetin e tyre më mundohen të më ofendojnë. Kur nuk e harroj disa fjalë që shpesh herë mi përmend. Njerëzit mësojnë për gabimeve. Jeta të sjellë herë momente të bukura e herë momente të këqija. E por ti duhet të jesh e fortë. Ti duhet të jesh e zoja vetës, që të mos jesh lodra e askujt. Nuk e di si ta shpërblej, por të betohem se në të ardhmen do të jesh krenar me mua. E di që këto fletë nuk mjaftojnë për të shprehur dashurinë që ndjej për ty. Por një gjë e them me siguri. Faleminderit që je babi im. Kur sjell ndërmend fëmijërin time, i pari që më vjen ndërmend është babi im. E di që je i gatshëm të më dëgjosh çdo herë për çdo problem që mund të kem. Tani më vijnë ndërmend duart e tua të arta, që mund të bënin çdo lloj pune. Çdo fëmijë për prindërit e tij flet fjalët më të mira. Por në përgjithësi, vajzat mendojnë më shumë për babën. Thjesht fare, fjala baba për mua ka një kuptim tepër të madh që s'mund ta përshkruash as me fjalë. Të vetmit krah mashkulli që nuk të duan me interes janë vetëm krahët e babës. Të lumt, e urdhëroni diplomën, ta dërgoni me shumë entuziazëm atje dhe të urojmë shumë suksese në të ardhmen dhe të jesh një aktore edhe një shkrimtare shumë e njohur shqiptare. Suksese. Të nderuar teleshikues, pra kishim edhe çmimin në ese edhe aktrim. Tani kemi një çmim do të thotë shumë të rëndësishëm në këndim në talent show, ku talent show i ndon kënd diplom fituesit në kategorinë këndim talent. Çmimi i fituesit është zyrtar nga dita e sodit, të cilit i paraprin edhe mandati notarial. Pra, ftojmë në kategorinë këndim talent show një talente të vërtetë e cila premton shumë në këndim, Filiza Goshi. Urdhëro Filiza. Urdhëroni diplomën. Shumë suksese. Filiza, si ndiheni sonte? Ndihem shumë e lumtur me shumë emocione. M'vjen mirë. Pra, ju në këndim. Do bëheni një këngëtare në të ardhmen? Shpresoj. Keni diçka për të performuar, për teleshikuesit tan, për fëmijët të cilët e dëgjojnë këtë zë të bukur të ndin me një këngë? Po. Dashuria i nësti ku je, her në erë, her në re. Unë të një të zemër ti më ndjen, e që me ndur jam, i që me ndur je. Kjo historia jonë s'ka funde as filim, pasion më rëzik, andoshta një makim. Si ti arrojë netët dhe puthje pambarim, një dashuria ime nuk vle një qas pa ty. Dashuria ime s'di ku je, her në erë, her në erë. Unë të ndje të zemër ti më ndjen, e që me ndur jam, i që me ndur jem. Sa herë në fantazi më shfaqet si vekim, ti vjen dhe ku nuk je, më jepe të jafrym. Jo nuk i dua lutjet, më dhëm qdo premtim, jeta shuria ime, më jepe të jafrym. Sot as jo më stuajnë, më trishto vetje, dashuria ime, ku dreqin je, se ti ku dreqin je, në to ka pëmbire, je dashuria ime, nuk vle një qas pa ty. Bravo.
Urdhërot Iliza, ke edhe një emër të bukur, pra diplomën dërgoje tek familja, të mburret familja me një talent si ti dhe shumë suksese në të ardhëm dhe urojmë të bëhesh një këngëtare shumë e madhe e skenës tonë shqiptare. Faleminderit. Suksese. Pra, teleshikues të nderuar, kishim çmimet i ndam edhe tri kategori tjera. Dhe këto ishin diplomat të cilat i ndonë për fëmijet tonë në një garë një vjeqare. Pra, tani të nderuar teleshikus, këtu do kalojmë nga çmimet, kemi këngëtarin Coni Hetemi, do vije në skenë. Skena është për ju. E po të përbej pa Ati që mjesi olan rem O ta kam njofte maj bukurine O qish se t'ka ritmo Thank you.
vogël, qëpa na shkojiza. Oh, të tërgu me qut, e trazdi me shkru, da sa hajro lao, qka bojna pati. Li tërgu me qut, e trazdi me shkru, da sa hajro lao, qka bojna pati. Shkrijem da shkuri, e jam tres me paturi, të jetojmë sa jeni tri. Bravo, bravo! Hajde, zjarë! Da du che me va da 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 oj da du che ti me pare da da brus da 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 oj da du o si kurus ti dona skus da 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 oj da du che ti me pare da da brus da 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 oj da du o si kurus ti dona skus. Aman aman, aman aman, kuşma can halin çekam. Aman aman, aman aman.
Të nderuar teleshikues, pra kishim ndarjen e çmimeve në shumë kategori, të cilët do t'i keni edhe emrat poshtë ekranit. Pra, të nderuar teleshikues, ka qenë një sfidë shumë e madhe një vjeçare edhe u diplomuan ata që fituan. Pra, këtu mbyllet me talent show dhe tani doja kaloj radhën kolegu tim Agonit me musafirin e radhës. Faleminderit shumë, mirë mbrëma shikues dhe trishkues të ndashur, nderuar dhe shumë të respektuar të televizionit me gjigant në vend televizionit Fër Channel. Unë kam nderin, privilegjin dhe kënaqësinë shumë të madhe që të kam musafir këngëtarin e mirënjohur të nderuarin dhe shumë të respektuarin Cani Etemi. Cani Etemi, përshëndetje dhe mirë se erdhe në emisionin Gonçë në Çaj. Përshëndetje, ju përshëndes edhe unë ju. Ju uroj punë të mbarë, suksese dhe gjithat mirat në jetë juve si staf i televizionit. Faleminderit nga zemra, unë kam nderin, privilegjin dhe kënaqësinë shumë të madhe që je pjesë e televizionit me gjigant në vend televizionit Fër Channel, po si je fillimisht, mirë je? Mirë shumë gjithmonë, me ju jem mirë dhe më mirë. Faleminderit shumë për ftesën. Vera, tashmë ka nisur sezona, tashmë ka nisur e estradës tonë shqiptare dhe normalisht edhe juaja, apo jo? Po, për ne artistët do me thonë është tash vera dhe ka filluar sezona. Si që është një fjallë popullore, ka filluar të kornët po. E artistët, po. Sëpse jo jeni ndër artistët me të kërkuar dhe me të mirë të komunitetit artistik të estradës tonë shqiptare dhe ne kemi nderin, privilegjin dhe kënaqësin shumë madhe që të kemi këtu. Faleminderit shumë, nuk kisha thonë që jam ndërsta më i kërkuar, më i mirë se ka shumë të kërkuar, shumë më të mirë se unë, po jemi dikun kamesi, jemi. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për respektin dhe vlerësimin e juaj, sidoqoftë. Faleminderit shumë. Si e ruani, si e balanconi rrugën e privatësisë suaj dhe të jetës nga syri publik? Po, nuk jam unë ashtu, domethënë këngëtar që kam shumë emër. Kam një emër shumë mesatar edhe faktikisht nuk kam nevojë kështu që truhem shumë. Jam i lirë çdo kund, dalë çdo kund, shëtis çdo kund, do me thonë, dikush më një, dikush nuk më një fare, edhe pse kam ndoshta bagazh shumë gjatë karierës. Edhe kam të shirë gjithmonë që ndoshta edhe më zbëj shumë emën, sepse famës disi nuk di. Sa është mirë fama, aq është edhe e keqe, apo kupton? Kur kam pyetje privatësia e familjes e kështu, po si të qoftë, mirë jemi, deri sot mirë jemi, përgjithsi. Çfarë ju pëlqen të bëni në kohën e lirë?
kur nuk jeni, do me thënë, i angazhuar. Në kohën e lirë, kur nuk jemi angazhuar, do me thënë, me punë, me muzikë, kam dëshirë që shemëll tash sezon verore, apo gjithmonë, kur nuk jemi në muzikë, kam dëshirë që takohem me shokë, me kolegë, me kolege, edhe pi kafe së bashku edhe ku vendoj. Shkur të shpaja është për mua është knatësia me madhë kur takohem me mishë dhe me shokë, me kolegë, kolege, që i kam për qefi kështu, që i mjapin pozitivitet, sepse gjithë mund duhet edhe të zgjedhme edhe shëqërin, edhe rrethin me kanë shëqërojmë, me kanë qëndrojmë, sepse tin që ose je pozitiv, më cjellë dhe mu pozitivitet, apo kupton? Edhe kështu që njerëzit sa më negativ, sa më larkë nesh, apo kupton? Se nuk kemi nevojë, do me thonë, ata mund të jenë toksik në të rreth, edhe kështu që nuk kemi nevojë, bol kemi halin e shqiptarët, bol kemi pas telashe, do me thonë, ne kemi nevojë për pozitivitet, për humor, për busqeshje. Për energji pozitive, për busqeshje, apo jo? Plumb, shumë e vërtet. Ju jeni ndër këngëtarët dhe mbi 30 vite në skenë, por keni ndonjë këngë dhe cila është kënga juaj e preferuar? Kënga ime e preferuar, do me thonë nga dikush tjetër që je këndon, apo? Normalisht, po, që të pëlqen, ose këngëve të tua. Kënga ime e preferuar është nga i madhe i ndjeri, shpirt i ti pas ndjest, nga Agron Berisha, vetëm 5 minuta. Do me thonë është kënga ime më e preferuara që e kam kështu në kokë gjithmonë fiksim edhe që e dua me shpirt dhe kur nuk e hiki nga mendja. Nga Agron Berisha vetëm 5 minuta. Faleminderit shumë. Unë dua t'ja kaloj edhe fjalën kolegës time të nderuarës dhe shumë të respektuarës Lumës. Zoti Coni, mirë se na ke ardhur, edhe unë mi se ardhje, edhe shumë suksese në karrierën tënde dhe këtë verë. Unë do ju kisha pyetur cili ka qenë momenti më i rëndësishëm i karrierës suaj deri më tani? Momenti më i rëndësishëm i karrierës sime është kur kam pauzuar një vit e gjysë pas luftës, edhe nuk kam dashur të rikthehem më në muzikë, sepse kam pas do halle familjare, do me thonë, peripecie dhe luftës faktikisht, që nga ka prekër... Qartë. Pedim ose kush nuk përdua së emrim t'ja përmendi, edhe jam dëshpruar shumë, do me thonë, gjatë luftës, edhe kam pasën halle familjare, peripecie, edhe nuk kam dashur të rikthehem. Pa. Pas taj mendimin e meqve, producentav, kolegve, shokve, jam rikthyja e ka qenë, do me thonë, vendimi jem më i rëndësishëm një të time. Do me thonë, kolegët, miqët, edhe me siguri dhe familja, dhe rrethi juaj njerëzit e cilët ju kanë rrethuar, kanë qenë ata shtytës të cilët ju kanë shtyrë që të vazhdoni me tutje dhe ja ku jeni sot. Do të thotë, ju për qëfar po punoni muzikalisht tani, që ka jeni duke përgatitur? Tani muzikalisht i komponuar një këngë, do me thonën tash është një këngë verore, e komponuar nga kolegu im i nderuar Mirton Meta. E përshëndesim edhe këtë i urojmë se ardhen në studion tonë. Po, në studion e Mirtonit, do me thonë, e komponuar tash një këngë verore, është një këngë shumë e mirë e lezeqme. Po, për verëta. Po, edhe po e presim tash këto ditë, do e bëjmë edhe klipin, e kjo është më reja të konë. Po, urojmë që ta bëni dhe ta plasoni sa më shpejt për qytetare tonë. Faleminderit shumë. Pra, unë po kaloj tani radhën kolegu Tim Agonit me pyetje radhës. Cilo është gjeja me mirë për të qenë muzikantë? Gjeja më e mirë për të qenë muzikant është që gjithmonë je i disponushëm, je si shtohet happy, je i gëzushëm, je i disponushëm, edhe muzika të mbanë bukur kështë edhe në formën trupore edhe mendore të mbanë bukur, apo kuptan? Aja është gjeja më e mirë, që të mbanë të ljumë tërë, shkur të shqipë. Por gjeja me e keqe? Gjeja me e keqe? Gjeja me e keqe sepse është pak edhe e lodhër puna a jonë, nuk është është e letë si që mendoj njerëzit, është kogja me përgjithsi shumë të madhe, do është me qenë shumë i përpjekt, shumë i sakt, shumë i fjarës, shumë i besës, për me qenë i sukses shumë këtë punë, këtë profesion, se për ndryshe është dështonë si artist. Puna me e keqe do me thonën është të që duesh gjithmonën mi pasë në kontrol gjerat. Apo kuptonë me qenë vetë vetja, mes me hupë kontrolën asë njëherë, do me thonën aja është gjëja cilat duesh me qenë gjithmonë në kontrolë për qenë i sukses shumë. Pra në publiku të në barë shqiptarë. Kjo është, po. Po,
Zoti Coni, pra ishim të muzika edhe I biseduam të gjitha. A mund të na tregoni për televizionistët ton ku e shihni veten në muzik pas 5 vitesh? Po, pikë së pari ta kemi shëndetin nga I madhi Zot, aja është me rëndësi. Pastaj shpresoj edhe besoj ndoshta edhe me disa këngë, edhe me disa klipe, ndoshta edhe me ndonjë album, sepse me qenë se tash albumet nuk kemi kaj punojmë. Po shkrujmë zakonisht me këngë edhe klipe kështu. Po e shë vetën, shkur të shqip ta kem shëndetin. Në një, në dy, me disa këngë edhe klipe, edhe kështu, nuk shë diçka, nuk pretendoj diçka shumë të madhe. Vetëm të me jetë kështu si shumë ka ishte I zotë. Muzikë, shëndeti, familja, tjetë mirë, gjithë dhe gjë. Ajo është. Mirë shumë. Vje mirë, pra dihet se tash verës, fillojnë dosmat, edhe tash e kemi gurbeqarët, mërgimtarët, këtu, diasporen tonë shqiptare, e kemi këtu dhe do të thotë se ju jeni shumë kërkuar dhe juftojnë. Por, desha të pysë, sa e frekuentoni, sa keni mbrëmje, përveç verës, kur këthejhen ata, dhe më thonë gjatë bjishtës, për festat të ndryshme, sa jeni në përmbromjen të këtë diaspora ju në shqiptare? Po, jemi unë në zakonisht këto tri vitet e fundit, më shumë jam në terasa verore, në bregdetin shqiptar, dhe më thonë jam më shumë me mbrëmje rinore se sa me dasme, edhe pas sezonës verore, prap jam me mbrëmje rinore në diaspor, kur të mëftojnë organizatorët tash. Dhe më thonë, kur kemi kërkesa, nuk mund të nuk e di se sa, asë që nuk kam pare, po kur kemi I kërkesën nga organizatorët, shkojmë edhe atje. Po, kryesoria do thotë shkojnë edhe në mbrëmje rinore në diaspor, edhe jeni në bregdet. Uroj që me zërin e juaj shumë dhe me këngët do thotë tua të knoqen dhe të shijojnë edhe pushimin e tyre të gjithë pushuesit të cilët shkojnë në bregdetin tonë shqiptar, apo qoftë në Ulqin. Faleminderit shumë, faleminderit shumë, shumë goja, faleminderit shumë. Cili është ushqimi juaj I preferuar? Keni ndo një ushqim të preferuar? Jo, përbesë se une ashtu kështu kam apetit shumë, edhe jam edhe mish në grënës shumë, po edhe tradicionalit më pëlqen shumë. Mish apo peshk? Mish apo peshk? Në Kosovë mish, kurse në shtetin amë, peshk, se është bregdet. Qare është një vesë joti që do t'ja hiqin nga jeta jote? I pas një bëhë të pitu e pak të koklavitura, duhet të mendoj. Ma thuj edhe njëherë më vanjë. Qëfar është një ves I yti që do të ehishe nga jeta jote? A, po e kom një ves edhe mundohem me hek, po ajo është të fokusun kërkëntime, do me thonë kur e shën njëri u që nuk është I koncentrum, që ka po I them onë, kam dëshirë tja për sëris dyher apo edhe triher. A po kuptonë, jo që është fa jim, po në shë që ja I sështë në kontrol fare, edhe pse flason, edhe shambull, aja është do shtavesi im që e përseris dyher apo tri, deri sa e shë që me të vërtet ka kuptu, a po kuptonë, aja është një vesi imi. Do shtë është I kesh, do shtë është I mirë, nuk e di. Po shpesh herë më ka ndodhë që ka qenë edhe I mirë a I vesë. Sepse po mos të kisha përserit herën I dyta po tretën, do shtë kishë dështu shumë diqka e madhe. Se s'ka qenë të ndëgju shumë të persone. E kështu që më mirë është dojë herë dhe me përserit, se sa me ngjenë pa e realizu një gjo. Kjo është. Qëfar të streson dhe qëfar të relaxon? Më streson, më shumë më streson lajmet e këshia më stresojnë. Më stresojnë do gjana, do të thashet thanua që I di unë e shumë dhe shumë është realiteti, atë e thojnë të kundërtën, edhe ato më stresojnë, më bojnë nervoz, ato, dhe më thonë, diçka tjetër nuk më stresan. Cila është aroma juaj e preferuar? Keni ndo një aromë? Më duke se ma bërë edhe një pyqje cila... Cila është aroma juaj e preferuar? Jo, pak më herët më pyte diçka më theje, cila të streson dhe më pyte... Qfar të streson dhe qfar të relaxon? E, kjo e dita se edhe diçka më pyte, prandaj më stomike kjo. Edhe qfar më relaxon? Më relaxon fjallët e mira, fjallët e ambla, shëshnija e bukur, rrejtë I mirë, sikur mirë toni si që kam, lëshkoman, edhe fjallët e ambla, fjallët e mira, shëshrija e bukur, aja më relaxon, aja për mu është pasuria ma e madhe, kure kem një shëshri të shëndosh, aja është pasuria ma e madhe. Sepse shëshria shëndosh nuk paguat as me flori. Kjo është. Cilë është aplikacioni që përdojnë me së shumëti?
Aplikacioni më shuti, po, Instagram, Messenger, WhatsApp, këto trija, po. Edhe më pyte se s'tu përgjigja, më falë. Cile është një vesë jytë? Jo, më pyte më duke se më pyte aroma. Cile është aroma juaj e preferuar, po. Ose nuk i harroj, edhe pse i te i kalova nuk i harroj. Aroma, i kemi tri lloj aromash. Po të cilat janë ato? Tash kemi aroma familjare, kemi aroma parfume dhe kemi aroma natyre. Natyre, ashtu. Aroma familjare janë aromat e fëmijëve tanë, fëmijëve të mi. Aroma e parfumit është, më si cekit, mi u bare kram, se e di me të avan përgjishë, për ndoshta nuk bënd tja përmend i emrat. Kurse aroma natyrës është jërgovan dhe drëndafil. Jërgovan dhe drëndafil. Do thot i paske të preferuat e mija, sepse une jërgovani dhe drëndafil edhe bjolce, do thot këto janë aromat e preferuar atë natyre si që të ceke, po dhe në familje, si steti është edhe aroma nënës, aroma fëmive, edhe aromat komerciale, firmat të cilat dihen që mos t'i përmendim. Pajtuam edhe unë plotësisht do të thotë me ju se jam mendimit njëjtë. Pra, i nderuar Can, do të thotë muzika, showbizi, si që kemi pasë rastin edhe shumë kolegë tuaj, thonë që nuk është një botë e lehtë, nuk është do të thotë të notosh në botën e showbizit përballesh me sfida të shumta, sfida të mëdha. Do të thotë, si arrini ju si këngëtar të ruani integritetin muzikor duke qenë i suksesshëm komercialisht? Po, nuk po di si përgjigjem në këtë pyetje, po tash është bërë, do me thonën, më shumë komercializm, si the edhe ti vetë më herët. Do me thonën, më shumë e shofin si lloj biznesi këtë punë, se sa si profesion. Po, one bindo që gjithmonë, edhe kom pa, edhe shoh dhe do ta shoh gjithmonë. Prioritare për mua është që publiku të jetë i kënaqur, mysafirë të jenë të kënaqur, atmosfera të jetë impozante, pastaj vjen edhe puna, edhe leku, edhe gjithë ata. Po. Kjo është, kurse në qovë se, unë e këmë thonë gjithmonë, në qovë se një artist e manë mendin të leku, dhe e mbanë mendin të ora, se sa ka i kora, kur përfundon mbramja, a i për mu së është këngëtar. Apo këptonë, orën artistin në qovë se shiqanë, dhe në qovë se manë mendin të leku, a i nuk është artist. Artist duhet vetëm të punon edhe të bën atmosferë, duke e pa që i përkënaqët publiku. Aja është knasije vërtet. Do të thotë lidhe me diçka, sepse si që ceke shumë kolegë tuaj, përveç muzikës, ata përpiqen edhe të, do të thotë, të shkruhet shumë për ta, të flitet për ta në botën e showbizit. Bile nga njerë edhe janë pjesë skandaleve të ndryshme. Sa keni arrit ju ta, do të thotë, të qëndroni largë ndë një skandale, apo mos t'jenë prezente kur në jetën tënde, që të jeni taman në botën e showbizit, si një talent, si një këngëtar i mirë fillt? Unë kisha dashtë gjithmonë që në qovë se arriti sukses, edhe në qovë se do bëj famë, me që si komuj dashtë edhe shumë vdej më tani, edhe shumë a shumë të kemë famë se sa kam vdej tani, po në jam një tip, do me thonë që nuk imponohem asë kujtë, asë njerë për asë gjithë, do me thonën i lutëm vështë madhit zëtë dhe asë kujtë tjetër. E kështu që une, do me thonë, me të mira, edhe nuk kam deshë që të bëj edhe asë famë nuk i lutë njerëzit. Sa këmë bo famë, këmë bo vetëm me këtë vokal që me ka foli më dhe zë. Do me thonë, pa ju lutë asë njëherë asë kujtë. Kurse se i përket skandaleve, asë njëherë mos thash zoti që të bëjë famë me skandale. Sa më lartë skandale, sa më lartë asaj pame. Aja famë nuk më vynë, nuk më duhet. Fakt. Cile është kafshëm që me së shumë t'i frikësosh? Po me qenë dikun ndoshta ndo një Sahara, ndo një shkretir, ndoshta isha frikësuar, ndoshta nga leopardët. Sa të janë shumë të shvejt, do me thonë se një igra absolut. Edhe ka shumë kafshë që janë të rrezikshme, po ndoshta po e ceki leopardin. Kurse sa i përket këtu tek ne, besoj ndoshta nga gjarpëri, ndoshta isha frikësuar ma shumë. Se sa nga kafshë tjera. Përshkruje me një fjalë si do të jetë pjesa e mbetur e jetës tënde. E mbetur e jetës të ndë. Pashë ndoshtë edhe maherët po lidhët me një pyti që ma vëre, prapo e përsëris, do me thonë, pjesa e mbetur e jetës ime, dhash zoti, prap po them që të kam shëndetin në rendë parë, të kam familjen shëndosh e mire rehat, edhe të kem punë mesatar,
të kemë punë mesatar, edhe të jam mirë me rreth dhe me shoqëri. Kjo jetë që më kam betë. Qartë. A i keni kërkuar ju ndonjëherë dikuj autograf, apo ju kanë kërkuar dikush autograf juve? Për besë, për modesti, po flasë, jo që më ka ndohë ndonjëherë mi lypë dikujt autograf, ndoshta kam pas dëshirë mi lypë autograf, po ndoshta dhe jam friksu, kam qeni ri, kom qeni vogël, edhe kom thonë ndoshta s'ma jap autografin, ndekë, edhe kom hezitu me javë kërku, so. Me qenë se kom pas dëshirë ndoshta me javë kërku autografin. Po, sa për me ma kërku autografin mu, ka ndodhë, do rasti, do quna tri, do goca tri, shemull, kur kemi qenë disa mramje, kanë pas dëshirë. Ja po në autogramin, po. Unë normalisht kam e kanë mirë njës dhe falenderus prej gjithë artistëve tanë shqiptarë që me kanë uruar, me kanë admiruar, me kanë mbështetur dhe me kanë përkëruar fuqishëm dhe me kanë uruar emisionin tim tashmëtri Somër Gonçën e Qaj, që veç se startum në këtë vetë 2024, në televizionin me gjigan në vend televizionin First Channel, por unë duhet them diçka kur po iftoj artistet shumë vjeçar në skenën tonë muzikore dhe shqiptare vendore, mbi 20 vit apo mbi 30 vite në skenë, me njëherë po me përgjigjen, po ndërsa nuk po mojë vetëm një zgjeta kuptoj që artistet e ri po me thojnë që jam shumë janë angazhuar në për eventet të ndryshme, mbrëmje rinore, ku do në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, këtë vërit, për sti cekit ashtë, mos ti specifikoj, apo dhe ku do një diasporë. Ndërsa artistet shumë vjeqarë, me njëherë me përgjigjen, por artistet e ri, ndoshta edhe ka ndodhur për ta anuluar, nuk e di pse, a është kjo ndonjë ignorancë apo e artistëve të reja ka ndonjë koment, ndonjë analizë? Përbes nuk di tash se tash të flasësh për kolege, për kolege është pak keq, është pak keq, po është pak keq sepse ose dukem që shumë i madh ose dukem shumë mendje madh ose dukem që po di shumë, po bëhem filozof. Këtu tash nuk dija më të përgjigjesh, këto me qenë se e di përgjigjen shumë të sakt me ta dhënë, po... Shife, artistët e ri dikush shembull i ka gënjy dikush nga të vjetrit, i ka gënjy dikush që thuj që jam i zonë, nuk kam kohë, jam full me evente, full me mbrëmje, kinse, këto janë veç kinse, se nuk janë realitet, t'i bindur, kurse artistët që kanë bagaj shumë vjeqar, ato kanë mbrëmje pa numër ta. Do me thonën edhe nuk kanë nevoja të ty më të paraqit që jo kam rame, jo kam ahenjë, jo kam ande, jo kam... Se për ato më nuk është interesant. Apo kuptan, ato mi pas edhe 5 rame brenda ditës, se jo brenda javës, për ato nuk është interesant. Edhe ai shembull përgjigjesh vetë pyet kur duhet me ardhë, çfarë date, edhe po që smutet më rame, se është në vente, ai ditën vjen ta kryen emisionin. Kurse këta këngëtarë të ri, artistët të ri, e thojnë këtë fjali, gjoja se janë shumë të angazhum që të përhapët lajmin se... Për të bërë i famë. Po, filan artisti nuk mundet me arë se ishë full. A po këpëton, është gabimi tyre. Kështu që unë i kisha lutë gjithë artistës të ri, letë hecin për toke. Letë hecin për toke, letë aftasin realitetin, sepse me realitet kanë me rritë sukses. Gjovë se fillojnë me gënjeshta, me tërshet thona, me gjonat kota, se na kretë i dim kush sa kam rame, qa kam rame, kretë na i dim. A po këpëton, do me thonë nuk bën me gënjë se në rendë pare gënjën vetë vetën, pas e gënjën opinionin. E me gënjë opinionin edhe me gënjë vetë vetën, më taksirat nuk ka thot poplë. Kështu që i bëj apel artistave të ri që të hecin sa ma për tokë. Më zbohen me ndje më dhaj, letë punojnë këngë, letë punojnë klipe, sepse kemi artista na që kanë karierë sa ka mune e vite. Edhe janë thjesht, janë tëmbël, janë të mirë që s'ta mërmende. Do me thonë, letë i përcilin hapat e këtyre artistave të mbaj, edhe në rregull janë. Kjo është përgjigja ime që po ta me ta dhënë. Interuar Can, tash ju edhe pak, pasi ta përfundojmë bisedën, do performoni edhe në skenë, po para se të jemi i para fundit i kam dy pytje, ashtu si, ja, nuk kanë të bëjnë me një nga tjetërën, po para se të dilni në skenë, para se të dilni në shfaqje, do të thotë, po. Performoni, gjithë kemi ato trema tona, do më thonë, gjdo herë, gjdo paraqitje, ka tremen e vetë për të gjithë njerëzit që do thotë skena apo televizioni. Keni ndo një ritual para se të dilni në skenë? Po gjithmonë, para se me dalë në skenë, mundohem të koncentrohem, edhe të di se qa do këndoj, qa do bëj, edhe më varet nga vendi se ku gjendëm, sepse dalon mramë e rinore edhe dasma dalon, do me thonë, thot popullit, si që është vendi, bëhet ku vendi, edhe shoh njëherë se që farë musafir ka,
çfarë atmosfere duhet bëjmë, çfarë repertoari, çfarë këngë, edhe mundohem të koncentrohem, po pse jo edhe ritali normal që i lutem të Madhit Zot, i tham i Madhit Zot, më ndihmo që dalim façëbar sa. Si gjithë të tjerë për shembull. Patjetër. Edhe dua të pyes çka është ajo diçka që ju frymëzon dikush apo një diçka që ju frymëzon në të vazhdoni karrierën tuaj dhe të jeni sa më shumë prezent, do thot me këngë të reja. Çka ju frymëzon, ku frymëzoni ju, ku e gjeni atë frymëzimin që kur ta përfundoni një këngë, frymëzoni diçka dhe të vazhdoni më tutje. Me siguri që suksesi, se besoj që suksesi ju si i frymëzon njerëz që ti shtyn bëhen më mirë, po me siguri është edhe diçka tjetër. Po, po. Jo, kjo është përgjigje shumë e saktë, domethënë gjithmonë kur mbahet një mbrëmje që del e suksesshme, po, ti jap frymëzim për të vazhduar për mbrëmje të tjera. Bën një këngë shembull del e suksesshme, një këngë, një klip, edhe të frymëzon më po më herë tjetër. Ajo është domethënë puna, të frymëzon për të punuar dhe për të vazhduar. Apo, po. Kjo është. Mirë shumë. Besoj që kolegut do thoj të ja kaloj tani rrodhën. Besoj që veç jemi diku afër fundit. Afër fundit, afër fundit, po. Vazhdon kolegu Agoni. Faleminderit shumë. E ditët e sodit, muzika a ndëgjohet, a shikohet, dhe sa mendoni që ka muzikë të mirëfill në vendin tonë? Muzika sukur të ndëgjohet, kishtë qenë shumë më mirë se sa të shiqohet, apo kupton? Po fatkeqësisht do me thonë më shumë tani për tani, më shumë shiqohet se sa ndëgjohet. Se sukur të ndëgjohet është më mirë se sa shiqohet, se kënga është për ndëgjuar, jo për shiquar. Për shiquar është klipi, e jo kënga. Po. E kështë që më shumë shiqohet tani kënga se sa ndëgjohet. Kjo është fatkeqësisht më i them. Ku mendon se shkon një mendim kur harrohet? Aty nuk e di përbes, po sigurisht e kemi ndonjë server na dikund në kokë prapa që rri kujtesë edhe pastaj riaktivizohet. Po. Riaktivizohet prapë, sigurisht se nuk jam i sigurt për këto. Normalisht që ti ketë bashkëpunuar edhe me grupe të ndryshme, sikurse nga Maqedonia e Veriut, jo, sikur nga Shqipëria dhe sikurse nga Kosova, por bashkëpunimi më i mirë me cilin grup ka qenë? Nuk du mi të cikë, se unë gjithë i kam kolegë edhe kolege, dhe me thonë kam pas bashkëpunime me kolege shumë, kështu që me gjithë që i kom bashkëpunu, ne kom di që janë të mirë edhe kom bashkëpunu. Edhe kështu që nuk mu të cikë asë një të veqojmë, dhe me thonë me gjithë që i kom bashkëpunu dhe i sëtë kanë qenë të mrekullushëm. Qëfar jam duke menduar tani unë? Sukur të atë, ja, unë është ka duke mendu ti, mirë këshin, po ma mremendja pasi kolegja ju të thamë a herë që jemi afër përfundimit, sigurisht po e mendon që ishme përfundu këtë emision, si me përfundu. Je shumë njeri i mençur, je njeri shumë javë dhe je ja këqilluar këtë. Ma mërë mendja se po mendon si me përfundu këtë emision, sepse po e lidhi me kolegen që thamë a herë jemi afër përfundimit. Parëse të përfundoj, si kalove në intervjis në emisionin Gonçën e Qaj? Si ka dëvot? Falinderit shumë për ftesën, edhe njëherë për thamë, falinderit First Channel, falinderit Kika Channel, do me thonë dhe ty Agon dhe kolegës uaj, ju prifte mbara, e pa që suksese, e i shala do në zoti shumë e shumë artista të keni në këtë emision. Suksese edhe njëherë, edhe ju prifte mbara në emër timin dhe në emër të kolegu tim Mirton Metës. Mirton Metës, duke falendruar edhe Mirton Metën, sepse është një super artist, e falendrojmë shumë dhe respekte Mirton Meta. E suksese edhe njëherë, e ju prifte mbara, ju bekofti madhi zatë. Falinderit Can, edhe ne ty të urojmë një verë të sukseshme në mbrëmje tuaj, gjithashtu edhe shoqëruesit tuaj, Mirdonit, ishte kënaqësi që ju kishim në emisionin e sotshëm. Falinderit shumë. Atëherë, shikues dhe trishikues të ndashur, nderuar dhe shumë të respektuar të emisionit Gonçën e Qaj, me qenë se erdhi dhe puni për këtë javë, normalisht javë e parë, normalisht që kemi nisur mbarë dhe mirë me gjigandin tonë shqiptar, këngëtarin e mirënjohur, të nderuarin dhe shumë të respektuarin gjigandin Cani Etemi, deri në javën e ardhshme nga ona Gon Smajli dhe kolegë Gjeru me ja, natëm, ju dua shumë. Thank you.
jon me a tasi ti duke fikati veç periti e modri ti moi bukuri a ke qush birtin veç kur qi jon me a tasi ti duke fikati veç periti vjeta ime qe pajsera po të presh qik që ti vera që ti vera po të presh krej qa kam për ti qes do të shes unë dhe orën hajde qiko zgjat ma dore do të shes unë edhe e shpin veç të palma da shurin bravo! Shte shumë me kapiteri Ma manit me bukuri Kur më shikon në aftasi Kukët se kam veç për ti Shte shumë me kapiteri Ma manit me bukuri Kur më shikon Duket se kam një veç për ti Jeta ime që pa e fera Po të preshik që ti vera Që ti vera po të pres Krej qa kam për ti shes Do të shes u dhe more Ajde që ko zgjat ma dore Do të shes u me dhe shpin Mishti palma ta shurin Fustani me pika, sa hije të paska Fustani me pika, sa hije të paska Grje pa ka pëllën o nebi, sa të ishën se plasa Grje pa ka pëllën o nebi, sa të ishën se plasa
plaza. Inshallah.